Një institucion i caktuar funksionon më së miri dhe u vjen në ndim komunitetit kura i drejtojt nga drejtojt që pikë së pari respektojnë orarin e punës, por me sa duket kjo nuk shiet pra drejtorisë rajonale të institutit të sigurimeve shoqërore vlorë, përveç kësaj edhe në rastet kur drejtojt si këti institucioni ka që në zyrë, ka refuzuar të prononcohet mbi problemet që lidhen me ndryshimet në ligjin e pensioneve apo me problemet të tjera, ose në të kundur shtymë prononcimin për ditë më vonçme duke mos i kryur ato as njëherë. Televizioni 6 Plus një vlorë është për disa herë pra në drejtërisë rejonale të institutit të sigurimeve shoqyrore për të kontaktuar me drejtuesit e këti institucioni. Êshtë disa të herë që ne për për të kryer një intervjist me drejtorin e këti institucioni në qytetin e vlorës, por edhe në rastet kure kemi gjetur nuk kemi mundur të kryem këtë intervjist dhe arsuet nuk dhjen sepse, ndërsa ditën e sotme, pikërishë sot, ditën e mërkur, drejtorin nuk paracitet në zyrë, një rast i përsëritur, çka nuk dihet se përse ky drejtor nuk qëndron në zyrën e tij për të kryer punën e vet ose për të takuar qoftë edhe me media, por edhe me ata qytetarë që kanë probleme nga më të ndryshme. Të është mirë që drejtori i Institutit të Sigurimeve Shoqërore në Vlorë të jetë në zyrë në momentet kur duhet të jetë, në mënyrë që të jetë sa më pranë hallit të qytetarëve është mëse e ditur që drejtori Institutit të Sigurimeve Shoshyrore Vlorë është edhe kryetar i Parti Socialiste të Bashkis Vlorë, por kjo nuk do të thot as pak që a i të mos batoj të të rashin, që posti i tisi, drejtori një institucionit të tilë, Se Instituti i Sigurimeve Shoqërore është më i rëndësishëm se ai që mban në partin ku ai bën pjesë, ndërkohë zyrtare specialistë të këtij institucioni në mënyrë konfidenciale i than televizionit 6+1 Vlora se zyra e drejtorit të drejtorisë së institutit të sigurimeve shoqërore vlorë, Shëndërojt her pasere në një zyrë partije kërësish për të zgjidhur qështjet e punësimit, ndërko që drejtori i këti institucioni normalisht duhet jetë në punë nga ora 8 dheri në orën 16, vetëm në shërbim të institucioni që i drejton edhe në shërbim të qytetarve. Pasi vendimet e shoqërisë lidhu kresisht me sigurimet shoqërore dhe pensionet, janë te për sensibilizuese dhe në ndim të të gjithë qytetarve dhe drejtuisi këti institucioni duhet i bëj publike ato për të gjithë qytetarët për të marveset qfar ndodh me të tashmen dhe me të ardhme në tyre.